το καλό ήταν η τέχνη τάβ. Γιατί είστε τάβα με τάβ εν αρδέν ντουκατό. Πα, τάβ με αρδέν. Tav me nërden, shoj mirë për duke. Êshtë recet shumë e vjetër, nuk është e mami tim, është e gjyshes time. Mm-hmm. Êshtë tradicionale shumë, po. Tiranse? Tiranse është tradicionale shumë e vjetër. Mm-hmm. Produkte që na nevojiten janë mish i grirë, një vez, pak në në gjik, oriz, krip, piper, pak mm-hmm. sheqer, pak mjell misri, pak mjell gruri, Nerdeni, që është kryesori, pak salcë domatesh, një qep dhe vaj. Qartë. To janë produktet, i shihni dhe të shkruara në ekran, tav me qofte me nardenë. E gatuajmë tani me Adelinën dhe sigurisht do të bëhet gati brumi fillimisht i qofteve. Me mish viçi. Kjo recet nuk pranon asnjë lloj mishi tjetër, sepse kanë shumë yndyrë edhe mm-hmm. qoftja pastaj i humbet ajo... Edhe madhësia, por edhe shia nuk e ka atë shijen. Nuk pranon asnjë lloj mishi tjetër përveç mishit të vitit. Pra mish të grirë viçi. Po. Ma jep mua ata, si ne largojmë. Tjetër kemi shtuar, po, do shtojmë orizin. Pak në energjik. Po ja hetë të gjithë. Një kokër vezë. Një kokër vezë. Vrat, ja, këtu. Ja. Kjo është kripa bën? Po, po. Edhe vetëm pak krip, se do e hedhim tek... Pra, orizin, veza, kripa, pa. Në xhiku. Nuk pranon galet, as buk. Bëhet thjesht... është veza që e mbledh. Po. Edhe pak miell do t'i hedhim në mënyrë që të lidhet brumi. Ja, po këtë miellin. Tu? Po. Ja të fshim edhe pak. Dhe karat të përfundojnë në tav, qoftë të bje të skuqen fillimisht? Po, do skuqen për para. Atire, të kësa po thosha unë, për tyre onë, nuk thonë, a, sa e mirë ka dalë, a, sa gjellë e bukur fort thonë. Edhe hëtë, e një gjojmë erën, pra janë disa shpreje, që kërë të gjojmë për herë të parë dhe nuk e di, pa. Të duken shumë që diqëm, pra, sa gjele... Pa, edhe në vekë shuna u duke fatë. Sa gjele për... bukur fort, sa gjele bukur, bukur fort. Mm-hmm. Atje, e një gjojmë erën. Si regull, duhet të pushoja 30 minuta, pa. Për arsye që të lidhen të gjitha i likat që të marja të shjene erëzave, do me thonë, aromatiku. Pa. Por ne nuk e kemi kohën të mjaftueshme, edhe kështu që zërës e kemi lënë. Shumë mirë që ke kapur që ne këtu i thimë ca rregull. Po non, normal se është. Bëjt ca si buçko? Dojnë që të të vocë kla, po? Të vocë kla, ja. Albana, se ti e mësura me buçko kështu. Ashtë në dzeba në vaj, e kemi gatje? A je gati? Nuk pudrosën me mil, po një dhe në direkt. Unë them ti heqësh fare dorezat. Sepse do të ngjisin në brume dhe tek detësia aty nuk keqësh. Adelina e kërkoi nga që kam thojte. Ka thojte. Edhe prandaj kërkoj. Hiqin Adelia sepse ti normalisht jo, që të jesh më praktike e kanë fjalën. Normalisht më praktike ashtu jam, por që mirë, po ato këtu ja. Të ta po vë do të pak vaj, ai do të pak të duart që të i rishkasin duart. Nuk ta ndihmoj dhe Albana me pjesën tjetër të qofteve, është aty afër, kafe në kapi, kështu që ne do jep një dorë për përgatitjen e tyre. Opa. Pra kjo është fillimisht faza e parë në të cilën ne po përgatisim qoftet. Ato do të përfundojnë pastaj në furrë me nardin, do të jetë një salcë në fakt si do ta sjellë Adelina, siç thash një recetë shumë e vjetër. Dhe sot kemi gërshetuar, si të thuar, disa forma të caktuara të artit, ndërkohë Adelina më thuaj cilën poezi të lexoj. Dehja ime. Me qoftet. Dehja ime. Hajde na de pak. A thua do t'ja arri? Në qëfa që e ke dehen më? Se di është nga fillimi në mos gaboj? Me që se me këtë poezi ka marrë edhe gjithë libri titullin e vetë. Fillimisht e ka nisur me lërë më të pi, Adelina, pastaj dehja ime. Moja, dhe konjakur më se deshi për t'a pirë pje, po... Atere të shofim. Janë sa poezi brëndo? Kjo është vëllimi treta, për jo? Po, vëllimi treta. A e shesit të ndjek, po ja e gjitha. Nuk shkruhe mi sarral, po të ndjek. Gati?
Me kënaqësi të dëgjoj. E qofteve në sfond. Në kolonë muzikore. Behja ime. Do të futem pak në poezi. Dehja ime ishte kur gotat sakronim. Më dehu vera, por qeshja jote karshi. Të piva sytë e shkruar me alkolin, bus qeshjen tënde si magji. Më vërshoi një ëndër si përall. Brengat ikën, gjaku më vloj. Vjedhur të shikoja vështrimin e rall, vështrimin që gjoksin më shpoi. Mendja u zgjith, gjithçka e harrova. Vrapoj e hetur larg në imaginat. Ah, dehja më ngrohu, zemrën e zgjova. S'qe dehje vere, që e vështrim i zjartë. Ata sy më dehën, më bën magji. Dhe një voz të pia nuk do dehesha. Të rria pranë si që ri një peri, doja pa fund gjoksit tënë të prehesha. Mendja ime, që aq larg shtektoi, ko të mundua, ja, të kam kaq pranë. Me gotën përballë, një tjetër dehje vërshoi. Sytë mi të dehur, në sytë tu ranë. Dehja ime. Do të kisni pra. Të lumë, është rjetë vargu. Të kalon nga një gjëndje, pastaj që ndronë aty, dhe ti pastaj kupton që je duke lexuar poezi, por thjesht të kalot të shkon në imagjinat, të bën të imagjinosh. Pa, pa. Kush i lexon poezitë tua për të parë kur i shkruan? Kush është lexuesi i parë? Tyre, që të kritikon, të jep një mendim, të jep një ide. Në përgjithësi konsultoj me redaktorët, të do më thanë. Po, kam disa persona që nuk e dia duhet të ja përmendem, kam disa persona. Të afërt që i ket besim që thotë, okay, kjo po, është një varg që një ndër shumë të besueshmit është poeti Albi Lushi që e përshëndes Albin, që më jep gjithmonë atë sport, që më jep gjithmonë atë pikën, domethënë që është e saktë dhe unë i besoj vetë që ti nuk i boton, nuk i... Pastaj është dhe redaktori Bajram Torba, që i redakton poezi, Arben Blaci, i cili është dhe redaktori i librit të Dehja ime. Këtë e ke sjellë tani si për ta përmbyllur vitin, apo jo shumë pak ditë para e ke promovuar. Po, të shtuar, të shtuar në e kam promovuar. Vitin dhe e ke sjellë si një dhuratë dhe miqve të kolegve të tu. Ka dhuratë më të bukur se poezia. Se vargu i lirë, i vargu i botës. Të dehemi me vargjet, me një gotë verë, me pak vargje. Mërëmi ta mamë poetike, të cila duhet të shtohen sa më shumë edhe në... Po, mundohemi shpesh herë të bëjmë mërëmje poetike, por që është shumë vështirë. Leduosit poezinë, e ledzojnë, e përkojnë? Shumë pak, më shumë përgjithsisht ledzojnë romane, tregime, këshu. Adilin, do të ta hedhë qepën që të bësh? Po, okej. Neve jemi akoma drejt përfundimit, tani dhe akoma tek përfundimi i recetës, shu që na duhet të fokusojmë vëmendjen për të shkëputur. Po më vjen keq për gjaketën, prandaj të heq yndyrën, se nuk dua të bëj përpase. Të të marrë. Ato do t'i shtojmë tek. Po. Ato do rinë aty një herë, për pak. Do të bëjmë salcën tani bazën. Do të bëjmë salcën. Ta hoq askuqen që mos u binte në një pikë gjaketë. Ta vargjisim pak qepën. Nuk e ka vargjisim shumë. I shtojmë pak krip sa për ta zbutur, sa për ta zbutur. Ja, atë dire, ku jepi, opa, ja, kaq. Do t'i shtojmë piperi. Ja, që mos e lodhësh fare. Pa. Sheqerin do t'ja edhem. Pak më pak, op, pak më shumë. Pak më shumë. Do t'i jetësh prap krip. Krip do t'i edhem, por sheqer. Për të thyrë atë tartinën e nërdeni, do me thanë. E banë më të... E ku i libroni, neutralizon pak atë mbëlsin e tyre. Tani e kena regu. Pa. Atyre, që a kishin tjetër, do t'i shtojmë pak salcë. Sa e gjitha të masë? Edhe gjithë masën e nërdenit, besoj. A, bravo, fillet, a, shumë e. Të lomët. Tani dihë gjithë mund që janë të gjithë përbërësit e tjerë janë radhë mas radhe, pra është sarca, është nërdeni, ose nërdeni, varësi... Ne tironë si të themi pak më trash, nërden. Pa. Nërden. Edhe, shtojmë dhe këto të fundit, me qënë se e përmonde.
që ta vendosim në fur, sepse jemi drejt për fundimit. Shumë shumë mirë, sile këtu, që ti kemi gjitha në një vënd. Atëherë, i shtojmë ujitin bana. Shtojmë uj dhe shtojmë pastaj brënda saj qoftet. Receta do të përfundoj në fur, një lexim të fundit do t'i bëjë recetës, për para se të shkëputemi nga apsira në gatimit për t'kaluar në biset. Pra kemi tavë me qofte me narden. I shojmë dhe njërë të përfunduara, 300 gram mishi grirë viqi, një qepe grirë në rende, 15 gram oriz, një kokër ves, 30 gram mjell gruri, 10 gram mjell misri, 10 gram sheqer, narden kumble, salcë domatesh, vaj lule djeli, nene gjik, krip, piper, izi. Dhe receta ka përfunduar, vendosim edhe salcën, pra këtë që gatuam dhe përgatitëm tani, do t'i mbuloj salca qoftet e vogla, i kemi për sa një kokorare, dhe përfundon në furë dhe sa të përthithen të piqen edhe të kalojnë atë procesin e dur termik. Para prakisht, qoftet duhet i skuqni. Endoqet dhe procesin e punës, ishte një brumë qofte shumë i thjesht. Na të tjapet e pak kujta shplasht tiganin, dhe të lumë shënduar, të falenderoj shumë, Adelina, shumë suksese në shpimtërin tënde, festat të gëzuara, kalofshi bukur, falimderit bana që mi nesër. Ne do të shkëputemi, jedhim dhe një sytë fundit tavës që përfundoj, shkëputemi së bashku për të takuar në hapsiron ton të bisedës, pas pak.